Vrasja e biznesmenit Demir Bachka në firmë brëmje në sështunës është ende pa autor. Deri në këtë fazë, grupi jetimor kanë gritur tre pista për ekzekutimin e lojit mafios. Ga përplasjet e vjetra mes bandave në këtë qytet, konflikti pak muenve më par me një personash të botu së krimit e deri tek përplasja për tendera. Hetu e citende nuk janë të bindur se cili është motivi i vërtet i vrasjes së 57 djeqarit. Tyshuet se kanë qënë tre autor të cilët kanë kryer vrasjen, por grupi e timor nuk ka kryuar një identikit të tyre. Vrasje e biznesmenit Demir Baxka rëndon a më shumë bilancin e vrasjeve në qytetin e firit. Vetëm në vidin 2021, në këtë qark, janë kryer nënd vrasje një pieset të cilave mafioze dhe pa autor, Ky fakt është këthyre në shqecime dhe për prokurorin e këti qyteti. Në raportin për vitin 2020, prokuroria e firit evidenton se zbulimi a autorve të veprave penale është problematik reale dhe fajtor për këtë bën strukturat e policis. Konstatohet që policia gjyqësore pas referimit të materialeve për të cilat nuk është zbuluar autori, që në momentin e parë nuk kryen veprime dinamike për zbulimin e tyre. Në raport thuet se një vëmëndje shtuar e policis duhet të reguar edhe në zbulimin e autorve të njarjeve të vjetra, të cilat në dërvite kanë prodhuar jo pak viktima.